Përvoja hedhur e vitit kaluar me vatat e zjarrit në fshatat Levin dhe Halio të bashkisë Finikit, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale, ka detyruar strukturat vendore që të hartojnë plane për krijimin e brezave mbrojtës, anti-zjarr afër zonave të banuara. Gjatë muajit kaluar, ishte drejtoria e pyjeve, e cila relatoi pranë Këshillit të bashkisë për sa i përket krijimit të brezave mbrojtës në pyje dhe kullota. Gjithashtu, evidentoi iniciativa nga kryesit e fshatrave për të krijuar breza apo zona mbrojtëse përreth shtëpive të banimit. Kurse trupat e shërbimit mbrojtës kundër zjarrit në bashkinë e Finikit tashmë janë në gatishmëri për të përballuar një sezon verë me temperatura shumë të larta, sipas parashikimeve të meteorologëve. Pjesa më e madhe e banorëve janë në banorë të moshës së tretë, njerëz të pakët. Sigurisht që kryesore është bëhet pastrimi territorëve rreth banesave edhe rreth fshatit. Sigurisht edhe në bashkëpunim me bashkim është nevojshme të krijohen këto zonat e mbrojtjes rreth fshatrave për të hyrë mjetet zjarfikse dhe për të izoluar zjarret të mos shkojnë brenda zonave të banuara. Sigurisht që ka probleme, zona e bashkisë Finikë është zonë e vështirë, është territori i vështirë, fshatrat janë në distanca të mëdha dhe krijimi i këtyre brezave është i domosdoshëm. Sigurisht që akoma kemi shumë mangësi dhe ka shumë fshatra të cilat rrezikojnë shumë nga zjarret. Njësia vendore e Finikit për nga sipërfaqja është bashkia e dytë më e madhe në qarkun e Vlorës.